Kompania kozmike ExoMars të GO është nisur drejt planetit të kuq në mision e radhës të përbashkët hapsinor mes Rusisë dhe Evropës. Ajo është nisur nga Kazakistani në orën 9:30 me atë lokale. 30 sekund. Palot prekodit në prekodinile, rëbotujt ustojqive. Misioni ka për qëllim zbulimin në Semetani, lëndë cila shtuar ndjeshëm në atmosferë, vjen nga shkaqe geologjike apo po prodhohet nga mbetit hapsinore. Sinjali në parë nga anija kozmike, Agjencia Europiane e Hapsinore pritet ta marrë pas 10 ose 12 orësh. Më pas këti mjeti do t'i duhet 7 muaj deri në ulje në Mars. Ky mision do të pasohet nga dy bashkëpunimet e tjera mes Evropës dhe Rusis. Dy anije janë planifikuar të nisen në vitin 2018 dhe 2020 nga Britania e Madhe.